kemi po shpesh ministre që faktikisht Gjosa Osmani në një farfor me po i del në krah vetvendosjes. Duke i ndarë fjallën dritanse në mama e se fumbi dhe duke i bot disa veprime, cilat po mendojnë publik që faktikisht Gjosa Osmani për janë bonë një farfor me krahin vetvendosjes. Ju që ka me ndërnja, dëmëtan kjo lidhën demokratike të Kosovës? Është fakt që kur ka do të thotë themi lloj konfrontimi verbal mes personaliteteve të lidhës demokratike të Kosovës, mund të krijohet një percepcion, një opinion që gjërat nuk janë mirë brenda lidhës demokratike të Kosovës. Po na ditë e thash edhe në seancë, do të thotë atë vlerë që nuk e kanë partitë të tjera, ku autoriteti kryetarit është i pa diskutueshëm, është vlerë të lidhja demokratike e Kosovës që ketë edhe debatet të brendshme. Po, natyrisht që asune nuk kemi përkras që këto debatet shkojnë të në ekstrem, sa që të fillojnë krijohen grupacionet që përkrahin njërin personalitet apo tjetrin. Por prapune, sa do që e shoh në këtë situatë kuptushme, do të thotë këto konfrontime, thirrja ime është që gjitha temat që janë brenda një familje, brenda partisë, ato duhet të diskutojnë brenda partisë. Nuk janë, do të thotë, nuk janë rrjetet sociale, nuk janë disa hapësira ku ne brenda një familje duhet me debatu në atë mënyrë. Unë jam adhurus i bisedave sy në sy, edhe ato e në, që me thanë, njërat ku të situatat i kaluan në mëselit.